natë në Bruksel do të kemi një komunikim të drejt për drejt me zonjën Sonia Biserko, kryetare e Komitetit të Helsinkit në Serbi. Zonja Biserko, të përshëndes, mirëmbrëma, kënaqësi që jemi së bashku. Përshëndetje. Jemi në prag të një takimi të rëndësishëm në kuadër të procesit të dialogut në 16 tetor në Bruksel. Ndërkohë, sot kemi pasur një vizitë të zotit Lajçak, i cili ka takuar presidentin e Serbisë, Aleksandar Vuçiçit. Në gjykimin tënd, cilët kanë qenë mesazhet që janë dërguar në Beograd? Well, you must be aware that duhet të keni parasysh se takimi me Vučić është karakterizuar nga çështja e sulmit në Banjsk dhe mesazhi është i qartë se Ballkani është ende i brisht dhe çështja e Kosovës është më e rëndësishme për Ballkanin në këtë moment. Nuk dihet shumë se çfarë është diskutuar në takim, por nga sa është komunikuar, është diskutuar për krijimin e asociacionit të komunave serbe. Sidoqoftë, ka një presion të rritur të BE-s në muajt e fundit dhe është e qartë se procesi i zgjerimit është bërë një nga çështjet kryesore në BE, një çështje e brendshme, duke pasur parasysh brishtësinë e rajonit. Ata po shohin, po shqyrtojnë se si të ecin përpara përmes një plani, por edhe nga ana tjetër që vendet e Ballkanit të implementojnë reformat. Janë disa vende miqësore që janë pro zgjerimit, që po nxisin për një proces më të shpejtë për antarësimin e Ballkanit perëndimor, por mbi të gjitha është çështja e sigurisë që ndikon më shumë se të tjerat. Një tjetër është çështja e influencës negative në rajon, sidomos në Serbi dhe në Republikën Serbe të Bosnjës, që është një shqetësim i madh. Për gjatë 10 viteve të fundit, BE toleroi sjelljen e Beogradit, por tani ata shpresojnë ta bindin Beogradin që të mbajë anën e tyre, por ende nuk po ja arrin këtij qëllimi. Ai vetëm sa do të përfitojë nga qasja e butë e Bashkimit Evropian dhe nuk do të vërë në rrezik lidhjet, afërsinë me vende të tjera si Rusia dhe Kina. Të gjitha këto çështje janë në tryezë dhe gjithçka varet se si do të menaxhohet procesi i zgjerimit. Pasi nga perëndimi kemi më shumë premtime, më shumë fonde, miliarda euro për të sistemuar në një farë mënyre rajonin e Ballkanit. Shumica e vendeve në Ballkanin perëndimor në një farë mënyre përballen me kritika, si për shembull në raportin e progresit të
Komisionit Evropian, Serbia perceives that as pressure or blackmailing of Serbia, without ever ku mentioning Serbia është kritikuar hapur. Madje në disa raste është akuzuar edhe për shantazh, pasi nuk ka bërë progres në fusha si sundimi i ligjit dhe të tjera. Kjo gjë nuk ka ndryshuar në 2 vitet e fundit, dhe nga ana tjetër kemi rritjen e ndikimit të Rusisë në Ballkan, sidomos në Serbi, e cila po infiltrohet në shumë fusha, në kish, në arsim, në media. Most of the media, and that's how they profile the citizens' abuse. Of recently, Së fundmi, pas të shtënave që ndodhen në maj, Vuçiçit u përpoq të bënte një ndryshim të opinionit publik, duke u shprehur më kritik, por u përball me energjinë e treguar nga shoqëria që protestoi kundër tij. And you can also sense it by the very brutal campaign from the government and the progressive party. Qeveria serbe e udhëhequr nga Partia Progresiste ka ndjekur një qasje agresive ndaj kritikave dhe po pengon forcat pro-BE-s që të vinë në pushtet. But I think it will substantially change the composition of the parliament. Opposition might win Belgrade. This is also, how should I say, not sure, but there are many speculations that Belgrade could be won in these elections because all these Aktualisht jemi në pritje të zgjedhjeve, të cilat mund të shpërbëjnë një rast për ndryshimin e pushteteve. Beogradi mbetet qyteti kryesor i Serbisë, aty ku bëhet gjithçka dhe ku qeveria aktuale kontrollon gjithçka. Po. Zonja Biserko, ju konfirmuat pak më parë se gjatë këtij takimi midis Lajçak dhe presidentit Vučić ditën e sotme, ndër të tjera, është diskutuar gjithashtu edhe mbi ngjarjen e rëndë në Banjsk. A ka ende hetime mbi këtë ngjarje në Serbi apo tashmë mund quhet një çështje e mbyllur? Nuk është një çështje e mbyllur, është diçka që po flitet hapur. Dhe mendoj se ky episod ka bërë që BE të ndryshojë qasjen ndaj Serbisë dhe po përpiqet BE po përpiqet të rinisë dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës, duke propozuar krijimin e asociacionit sipas vlerave evropiane. Dhe natyrisht Lajçak luan një rol të rëndësishëm në këtë dialog, por është shumë e vështirë të parashikosh se si do të sillet presidenti Vučić deri në takimin e ardhshëm. Ai nuk dëshiron të shfaqet si një tradhtar, ndaj nuk mund t'i lejoj vetes që të lëshoj dorën përballë Kosovës përpara zgjedhjeve. Ndryshe, sikurse ndodhi në 2013-ën, kur u nënshkruan disa marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë.
status of municipalities in a different way. Serbia was always looking for some kind of partition, whereas Kosovo Serbia wants to kërkon consolidate një its copës state and to që të Kosovës isolate this effort of Serbia and Serbs in Kosovo to challenge its sovereignty. So this is the main në issue. mënyrë që të krijoj një strukturë në veri të Kosovës përmes asociacionit që ta sfidoj pushtetin në Prishtinë. Zonja Biserko, në kuadër të kësaj fushate për zgjedhjet e mesdjetorit në Serbi, apo përdoret Kosova gjatë kësaj fushate dhe nëse po, si, në cilën formë? I didn't hear the first part of the sentence, the question. During the campaign for the elections of That what is going to be part of the... Well, I mean, it's not a major issue, but occasionally... Nuk është një çështje madhore, por gjithsesi përbën një çështje, sidomos tani që ka ardhur edhe Miroslav Lajçak. Vuçiçit insiston në qëndrimin se Serbia po mbron integritetin e saj, por mbrapa skenave do të shohim se si do të finalizohet pas zgjedhjeve. Zonja Biserko, në kuadër të zgjedhjeve, doja do të pyesja mbi popularitetin e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Si është ai në momentin që flasim në Beograd, në Serbi në tërësi? Well, it is much less than it has been over the last year, because he had Ka një rënje krahasuar me vitin e kaluar, por ai ka bërë një fushat të fuqishme, marrëdhëniesh me publikun, I cili ka një farë pakënaqësie ndaj tij, por nuk sheh opsione të tjera për ta zëvendësuar. Dhe këtu krijohet një lloj mbështetjeje. Sepse opozita e ka të vështirë të arrijë rezultate, dhe kjo është e vërteta. But it's obvious that this time election results will be much more favorable for the opposition. Ndaj dhe pritet që rezultatet e zgjedhjeve të mos jenë shumë të favorshme për opozitën. Nga ana tjetër, Vučić mund të fitoj, por do të ketë jo si herët e tjera. Ai aktualisht ndihet shumë I fortë dhe po përdor kapacitetet e tij për në këtë fushat. Dhe besoj se kjo do të jenë zgjedhjet më të kontestuara ndonjëherë. Qartë. Zonja Biserko, ju folët pak më parë për një shqetësim në fakt të Bashkimit Evropian të Brukselit në ndërsi përsa I përket influencës që ka Beogradi në Bosnjë, në Maltëzi edhe në një pjesë të Ballkanit. Si e ushtron këtë ndikim Serbia në Ballkan?
Well, this is a wake up for EU. It has been so for all these 30 years. Kjo çështje është një thirrje për zgjim që faktori ndërkombëtar të zgjohet, që zgjat për shumë vitesh. Serbia është vendi më i madh në Ballkanin Perëndimor dhe rrjedhimisht luan një rol të rëndësishëm, duhet të luajë një rol të rëndësishëm sa i takon sigurisë. Ndikimi i saj, sidomos në Republika Srpska, por edhe në Malin e Zi, ata po përpiqen të tërheqin elementet pro-serb të Malit të Zi, pasi janë të vetëdijshëm se faktorin shqiptar nuk e tërheqin dot. There is ongoing some kind of creeping putsch, I would say, which can profoundly change the character of the Montenegrin state. Aktualisht në Malin e Zi ka ardhur një qeveri që mund të ndryshojë qasjen e Malit të Zi. Ndryshe nga zgjedhjet e 2020-s, që u ishin një nevojë për të ndryshuar pushtetin pas 30 vitesh, qeverisje të Milo Đukanović. Fatkeqësisht, nuk u arrit që partitë e tjera të bëheshin shumicë në parlament, ndryshe nga grupi pro-serb që pati e përsi. Ndaj kjo është shumë shqetësuese dhe unë shpresoj and this is what is, I would say, encouraging, because so far they were always somehow distant, always sort of having this slow motion in approaching the problems of the Balkans. Aktualisht vëm një qasje të ndryshe të Malit të Zi për të kundrejt çështjeve të Ballkanit, por nuk do të jetë lehtë për shkak të ndryshimeve politike. Po, Sonia Biserko, kam edhe një pyetje të fundit. A pret rezultate pozitive nga takimi i 16 nëntorit në Bruksel midis palës kosovare dhe asaj serbe? Shpresoj të jenë, shpresoj që këto rezultate të mira të arrihen. Por presioni është i madh dhe dy palëve do të duhet ose të bëjnë kompromisin ose të sakrifikojnë të ardhmen evropiane. Pala kosovare do të përpiqet të arrijë do të jetë e hapur për kompromise sipas draft propozimit të BE-s, por nuk pres që të arrihet një marrëveshje që të plotësonte ambicjet e Kosovës për të konsoliduar si shtet dhe që kjo të sillte në një farë mënyrë dorëzimin e Beogradit përpara një fakti të kryer. Po, qartë. Sonia Biserko, edhe diçka të fundit, drafti i propozuar së fundmi është, le të themi, marrëveshja më e mirë e propozuar ndonjëherë nga ndërkombëtarët për sa i përket Serbisë dhe Kosovës në gjykimin tënd? Well, yes, I think it's acceptable. Mendoj se është i pranueshëm. Ata mund të bien dakord për disa ndryshime, por jo shumë, sepse besoj se Kosova nuk do të bëjë lëshime sa i takon karakterit të asociacionit
even Western community understands that it would be the function of the state of Kosovo as it is in Bosnia. Edhe komuniteti ndërkombëtar duhet ta kuptojë ose do ta kuptojë që një status me kompetenca ekzekutive do të ishte jo funksional për Kosovën. Dhe kjo është pika më nevralgjike e çështjeve të Ballkanit. And all kinds of historical arguments for that, but in fact they never recognized the Albanians as equal and they mistreated them, and that's why Beogradi nuk I ka pranuar kur shqiptarët si të barabartë. Once they accept it, it will be possible to engage in some how to say, normalization. Dhe kjo e bën të vështirë normalizimin mes dy shteteve, pajtimin mes tyre, edhe të shoqërisë dhe jo vetëm të shteteve. Nisur nga ajo që ka ndodhur mes tyre. Peaceful and successful future of the region as a whole. So, pra që rajoni të ketë një të ardhme të suksesshme si një I tërë. European future, or they'll just stay splitted among ose do të shohin drejt së ardhmes, ose do të vazhdojnë të mbeten të ndarë me aspirime territoriale ndaj njëra tjetrës. Gjë që do të destabilizonte Ballkanin në një plan afatgjatë. Mendoj se drafti I fundit është një shans unik për Ballkanin. Por duhet kemi parasysh që ka edhe faktor të tjerë që ju intereson destabiliteti. Important destabilizing point for the Balkans. So West EU and the US have to ndaj BE-ja, por edhe Shtetet e Bashkuara duhet të intensifikojnë dhe të nxitojnë më shumë me strategjinë e tyre të progresit. Ndryshe do të kemi probleme vitin e ardhshëm, pasi kemi zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara dhe po ashtu në Parlamentin Evropian. Dhe presidenti Vuçiçit është në pritje që në krye të shtëpisë së bardhë të vijë dikush tjetër që të ketë një qasje sa më të butë ndaj Serbisë. Që të ketë konsiderat për njerëzit në Beograd. Po. Sonia Biserko, të falenderoj shumë për këtë komunikim të drejt për drejt. Të uroj gjithashtu një mbrëmje sa më të qetë. Faleminderit.